qenë ekspozita ime e parë, është realizu në Paper Gallery, quhet ekspozit që nuk mbyllet kur, edhe është adaptim konceptual i një vepre infinitëzi shfaqe që nuk përfundon kur, cilën e kam realizu edhe është publiku në ditën ndërkombëtare të gruas me 8 mars në vitin 2023. Kjo ekspozit është për kujtimi gjitha grave të vrara edhe ato viktimat të dhunës me bazë gjinore. Kanë qenë 7 video performanca të shfaqura edhe ka qenë një instalacion skenik vizual aty, të cilat shprehin kujtesën edhe thjesht që mos me i harru gratë e vrara edhe gratë cilat pësojnë dhunë në bazë gjinore. Për më shumë është edhe një thirrje, ka qenë një thirrje që të njëjtën kohë me i mbajt mend edhe emrat e burrave vrasës ose emrat e burrave kriminal në aspektin që i dhunojnë gratë, kështu që ma shumë edhe vetë titullin ndoshta tregon që ekspozit që nuk mbyllet kur është një lloj forme që simbolikisht tregon derisa të përfundon kjo paparazia edhe dhuna edhe vrasja e grave, kjo ekspozit nuk do të mbyllet kur. Një farë forme ma shumë si një lloj homazhi. Të tjera viktimat, të tjerë vrasës. Përderisa ka padrejtësi edhe vullnet për femicid, fatkeqësisht do të kemi pafund vrasje të grave. Ka vullnet për femicid? Po. Është i pashmangshëm tu e marë parasysh kohën që po jetojmë, po duke mos e lënë anash edhe historinë ka dëshmu që shumë kohë që vullneti për femicid është një farë forme për me marë pushtet edhe me u ndjej pushtetshëm përmes marrjes së një jete të një gruaje, veç pse mendimi është që ajo është ma e butë edhe thjesht mundet me u vra veç pse është gru. Kështu që ka vullnet për femicid, fatkeqësisht. Ke realizuar mbi 20 video të ndryshme. Si përzgjedh mesazhet dhe temat që ti realizon këto video? Video performancat janë kërshetimi 4 mediumeve të artit. Mediumet e artit janë koreografia, muzika, aktrimi dhe poezia. Përmes këtyre realizoj video performanca, me raste ka edhe ku performoj live edhe i ekzekutoj ato performanca në praninë e publikut. Këto mënyra se si i vendosi temat ose cila tema me i trajtu artistikisht është së pari shoh a është trajtu tema në mënyrë artistike ndonjëherë.